Figurë kontroverse me shumë dritie, ja çfarë thon amerikanët për prokurorin Arjan Doja. Prokurori Durrësit Arjan Doja ka qenë mbrëmjen e së premtes shënjestër e një atentati. Automjeti me cilin ai pothuajse është qelluar me breshëri automatiku në një nga rrugët në hyrje të qytetit të Durrësit. Ndoja ka mbetur i plagosur jashtë rrezikut për jetën. Pashtu dhe një tjetër person që ndodhi në automjet, Aleksandër Laho, si dhe një person i tretë, Andi Maloku, i cili thuhet jetë shoferi prokurorit Maloku, ndodhet në gjendje kritike dhe është transportuar drejt Spitalit të Traumës në Tiranë. Në hyrje të të cilit janë vendosur forca të shumta policie, ndërsa prokurori dhe një person tjetër, Laho, ndodhen në Spitalin e Durrësit, gjithashtu nën kontrollin e rreptë të forcave të policisë. Emri prokurorit Ndoja është bërë i njohur pak javë më parë pas urdhrit të tij për arrestimin e drejtorit të Hipotekës së Durrësit, Liridon Pula, një akt që solli një reagim të fortë nga drejtuesit më të lartë të qeverisë, kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministri Erjon Braçe, të cilët në mënyrë të përsëritur akuzuan atë si një person të lidhur me botën e krimit dhe që vepron për llogari të bandave të Durrësit. Ndoja rezulton të jetë një figurë kontroverse me shumë dritie. Përpara se të emëroi prokuror, ai ka qenë avokat ku mësohet se ka mbrojtur emra të botës së errët të krimit. Më pas ai ishte përmendur edhe në episodin e sulmit disa vite më parë në Durrës të një avokati të njohur të këtij qyteti. Nga ana tjetër, personi që udhëtonte në makinë me të, Aleksandër Laho, është një personazh problematik i dyshuar për përfshirje në aktivitete kriminale që ka ndryshuar disa herë identitetin dhe që dyshohet të jetë i përfshirë dhe në rahjen që ju bë një biznesmeni libanez i cili po investonte për ndërtimin e një kompleksi turistik në gjirin e Lalzit.